Në fillim fare. Të bënë. Të drejtë. O zëmë do braqë, shmirë të tjeri. Në zgjedhjet e fundit për mua kanë qenë në Elbasanë, 2017. Edhe një farë mjërë për më kujtojtë e një kohë në bënim lidhje direkte nga Elbasanë. Flamur, ku ndodhesh Flamur i dashur? Tani unë jam në qytetin tim, fa ku jetoj në Middleton, në veri të Bostonit, që është pikur rreth 20 minuta largë në veri të Bostonit. Jam pranë qendrës votimit ku do të shtrojtë të drejtën e votës për herë parë në zgjedhjet presidenciale, sepse në zgjedhjet lokale apo për kongresmena për këtë kam votuar, por në zgjedhjet presidenciale për shkak se kam marrë pasaportën vetëm 2 vite më parë, është era e parë që do votoj. Kjo që urime. Gati në një farë mënyre të do votoj tani të shtrojtë të drejtën time të votës, pavarësisht që shumë shqiptarë të tjerë, qoftë edhe komuniteti tim këtu ku jemi, në komunitetin tonë këtu në Boston, të drejtën janë qikë mos besus për votën, e transmitojmë atë se çfarë ka ndodhur në Shqipëri dhe thonë emër, sepse për të votu këto duhet të regjistrohesh ti me mesh dhe pastaj të kesh të drejtën e votës. Dhe shumica e komunitetit tonë fatkeqësisht nuk janë të regjistruar për votë. Thjesht kanë marrë pasaportat. Akoma nuk na ka hyrë në deje kultura e votës, e cila bën ndryshimin dhe llogaritet. Jemi akoma me idenë që ajo votë nuk ka vlerë, shkoj apo nuk shkoj unë. Megjithatë duhet të kujtojmë se kanë shkuar në Amerikë, se duhet të bëjmë prapë çfarë. Mo kemi rezistencë, kemi gen rezistencë amerikan. Kemi gen rezistent. Jo, Flamur, dua vetëm të kujtoj që për shkakun zgjedhjet e 40-të fundit, për më pak se 1% Pennsylvania kanë ardhur ndryshimet, kështu që është pikërisht nga ato raste ku vlen çdo votë ka kuptim. Flamur, ka rat si duket. Është një jetë histori thuaj se. Po. Në fakt ja siç është në qytetin ku jam, nuk ka shumë banorë, jam rreth 7000 banorë. Po. Dhe qendra e votimit është hap pak i që në ora 7 të mëngjesit. Në disa zona këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë hap që në 5 të mëngjesit. Po. Ndërsa në Massachusetts të gjitha thuaj se janë hapur në ora 7. Sa është ora tani në Massachusetts, aty ku ndodhesh ti Flamur? Këtu është ora tani rreth orës 1, 2, 2:20. Pra jemi me 6 orë diferencë, sa i bie. 6 orë mbrapa. Po. Okay. Këtë qendrën votimit ndryshës në Shqipëri, në fakt nuk mund marrim se sa votues kanë qenë, sa ka qenë pjesëmarrja deri tani, për shkak se janë mënyrë elektronike që vendosen edhe votat dhe numërimet e tyre. Absolutisht. Unë fakt tentova fola me të dy oficerë të policisë të cilët rrinë në hyrjet e qendrës votimit, i thashë, ja, mund të filmoj brenda për shkak se ajo tha nuk lejohet, vetëm foto mund të bësh, po video jo. Hajde në Shqipëri se super jashtë, nuk ka shumë. Si gazetar mund të thësh. Edhe këtu ka ca rregulla që duhet bësh akreditime e tjera të tjera, të shohësh në muaj para kërkesën, do procedurë pak më shumë. Flamur, siç ti e ke vendosur për këtë votosh, mos më thuaj, se vota është e fshet, po ti e ke vendosur dhe çfarë të ka bërë të cila tem ka qenë ajo kryesorja që të ka bërë të vendosësh për kandidatin? Shikon, ç'është e vërteta, unë këtu komunikoj edhe me komunitetin ton për shkak angazhimit dhe komunitetit shqiptar. Është edhe vetë këto banorët ose amerikanët që janë prebitësh, edhe këtu janë shumica emigrantë, por po themi që janë diskutohet që të dy janë kandidatët, po themi, nuk janë më të mirët që disponon Amerika. Nuk janë, të dy kandidatët kanë problemet e tyre. Pa. Në një farë njëre thonë, më mirë të zgjedhim të keqen më të mirë, për nga të dy të këqinjët. Sepse edhe këtu në Shtetet e Bashkuara, që është e vërteta nga që sa kam ndjekur dhe mundohem të rrinë pak i kontakt, ka qenë një fushat shumë e egrë, një fushat shumë e ashpër, që realisht në kulturën amerikane nuk ka qenë kjo deri në vitin 2016, kur prezidenti Trump kandidoi edhe më mbrapa, për shkak të fjalorit, të gjuhës së ashpër, të pyrjeve, bullizimit, që pastaj është përsëritur edhe nga Partia Demokratike, mos të rënd që e quanin fashist, nazist, racist, e tjera tjera. Do të thonë, ka qenë një gjuhë shumë e ashpër mes të dy kandidatëve dhe ka vazhdu 2016, 2020 dhe 2024 është më e theksuar, është politizuar po se gjithë shoqëria amerikane flas gjithmonë ata të cilët ndjekin po themi pak politikën. Por shqiptarët që jetojnë këtu në aspektin ekonomik, kemi disa diskutime të ndryshme, tema të ndryshme që disa thonë që prezidenti Trump është më mirë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një krah tjetër që thotë për shqiptarët në Kosovë dhe në Shqipëri nuk është më mirë prezidenti Trump, është më mirë prezidenti Kamala Harris për shkak të qëndrimeve që ka mbajtur ambasadori Grenell apo edhe vetë prezidenti Trump për qëndrimet me Kosovën, lobingjet, dhëndrë i tij përfshirë në ndërtimin e komplekseve të mbaja që do bëhen në Serbi, ku mes tyre është do bëhet edhe një muze, ku e kanë cilësuar që muzeu për të kujtuar agresionin e NATO-s ndaj popullit serb. Dhe kjo pjesë të shqiptarët e Kosovës i kanë ndarë, po themi në simetik nga shqiptarët e Shqipërisë, për shkak qëndrimeve që kanë bajt për Kosovën, dhe mendoj që pjesa dërmuese e shqiptarëve të Kosovës do votojnë Kamala Harris nga diskutimet dhe bisedat që kanë bërë, kuptohet.
pjesa nga shqiptarët e Shqipërisë, ata të cilët janë demokrat nga Shqipëria, që janë transferuar edhe këtu si Partinë Demokratike, apo duke dëgjuar edhe ish kryeministri Sali Berisha, kanë vendosur ose mendojnë të votojnë presidentin Trump duke shpresuar që mund të ndikojë ndoshta edhe të heqë non gratën e ish kryeministrit Berisha në Shqipëri. Siç duket propaganda mes militantëve të ndryshëm, qoftë edhe njerëz të mbështetës këtu, mund të kenë dëgjuar ndonjë fjalë apo ndonjë premtim që për mendimin tim është shumë e vështirë të ndodhë një gjë e tillë. Ne mashtrohen se gënjen për këtë fakt që ajde do votojmë republikanët sepse kjo është e majt, kjo është komuniste, kjo është liberale e thekur, progresiste, domethënë është e ndarë. Ndërsa një pjesë e caktuar e njerëzve të cilët janë të majt edhe në Shqipëri dhe janë transferuar këtu, flasim gjithmonë për ato mesatarën e popullsisë mbi 45 vjeç, se të rinjët janë shumë indiferent, janë më shumë indiferent. Dhe pjesa tjetër është që në qovë se kjo është e majtë, do e votojmë të majtën. Por ke parasysh, këtu shikohet më shumë edhe aspekti nacionalitetit, dhe po themi çështjes problemeve kombëtare që kanë. Kjo që janë të dyzuar shqiptarët në Amerikë, edhe në këtë zgjedhje, për shkak të, thash, edhe të përfshirjes politikës shqiptare dhe kosovare këtu, mos harrojmë presidenti kryeministri Rama ka qenë hapur në mbështetje partisë demokratike këtu në Amerikë. Por duke bërë në underground business me familjen Trump, që unë mendoj personalisht, në qoftë se presidenti Trump do kishte parime të rregullt, po themi parime morale të pastra, apo dhe familjarët të tij nuk mund beznon bënin po themi nuk mund bënin business me zotin Rama. Sepse në potencë. No, unë çndrimin tim personalisht, çndrimin tim unë them drejtën. A disi duhet ska që e tha dhe flamuri. Jam në fund, flamuri jam në fund, nuk kam më kohë. Bëllë, vëri një pikë. Rrofsh për Labordinin. Me shumë spekulë. Shumica e shqiptare, shiko, një fjalë të ta, mund ta them. Një fjalë vetëm. Fakti si shumica shqiptarëve që kanë marrë rrugët e emigracionit gjatë 10 viteve të fundit janë fal politikave skandaloze të majta të Shqipërisë. Flamur, fjalën e fundit sepse do ta mbyll. Do ta mbyll. Doja të thoja vetëm këtë fakt. Në çështën e Donald Trump, zoti Rama e quan të keqen njerëzimit në 2016, unë në moralin tim nuk mendoj që do të bëj biznes në 2024 me të njëjtin individ ku ty të ka quajtë të keqen njerëzimit. Jo, ajo, në fakt kërkoja, këto kërkoja kryeministrit shqiptar, se Donald Trump i thotë është biznesi i dhëndrit tim dhe nuk më intereson. Po në fakt kjo i takon njeriu që është në detyrë. Flamur, të falenderoj shumë që ishe me ne. Nëse do të votoj si amerikan, të votoj për gjitha arsyet që bëjnë